Ashtu si në të gjithë Europën, edhe në Shqipëri, kjo verë shënoi një rritje të ndjeshme të infeksioneve respiratore, të cilat në fakt janë të zakonshme për stinën e dimrit. Mjekët thonë se në 90% të rasteve të prekurit janë me COVID, por që e kalojnë me simptomat e lehta. Vera ka sjell një rritje të infeksioneve respiratore. Sipas mjekëve, në 90% të rasteve infeksionet respiratore në Shqipëri janë COVID, ndryshe nga një vit më parë. Megjithatë, simptomat janë të lehta. Ditët e fundit vjet re një shtim i fluksit të pacientëve. Disa prej tyre paraqiten me simptoma me prekje të traktit të sipërm respirator, siç janë temperaturë, kollë, e thatë, djegje fyti, kurse disa të tjerë me simptoma të traktit gastrointestinal. Ajo që vjet re është një rritje e numrit të pacientëve që rezultojnë COVID pozitiv. Për shkak të mbivendosjes së simptomave, mjekët thonë se në shumicën e rasteve pacientët e ngatrojnë me një virus të thjeshtë. Me simptoma të lehta, siç janë temperatura, djegja e fytit, kollë e thatë, djersitje e shtuar dhe dhimbje muskulare. Këto shenja zgjasin 4 deri në 5 ditë. Pak ditë më parë edhe OBSH deklaroi rritje të rasteve me COVID në të gjithë botën. Në Europë 20% e testeve rezultojnë pozitiv. Shkallë të tillë të lartë të qarkullimit të infeksioneve në muajt e verës janë atipike për viruset e frymarrjes, të cilat priren të përhapen kryesisht në temperatura të ftohta. Këtë vit në Shqipëri edhe infeksionet respiratore janë paraqitur 20 deri në 30% më të larta në krahasim me një vit më parë.